shkon për të blerë vezë në supermarket, qytetarja çuditet kur i hap ato. Në Shqipëri duhet bësh të përkujdes nga ushqimet pasi në tonë nuk ka ndonjë kontroll të rregullt. Po të shkosh në markete apo dyqane, gjen ushqime të skaduar, andaj duhet të jeni të kujdesshëm kur i blini ato. Kështu ka ndodhur edhe me një zonjë, e cila ka bler vezët në supermarket. Pasi ka bler vezët me çmimin 250 lekë kokra, ajo ka shkuar në shtëpi dhe ka filluar t'i hap për t'i konsumuar, por ajo çuditet me vezët e prishura që ka bler. Ajo është prehur. Ja, pra vezët në Tiranë dhe çmimi 250 lekë kokra dolën të prishura. Po ju, a ju ka ndodhur një gjë e tillë? Presim komentet tuaja.